Kishte një detaj që më shpëtoi dhe doja në fakt ta saktësonit. Jam përpjekur të sjell paqe mes Kurti dhe Escobar, nëse e dëgjova unë sakt? Po ndërgjo. Në të kuptim, ju personalisht? Unë personalisht, kjo ere parë po ta cek kështu në publik, se nuk kam qenë njëri i publikut të deklaroj. Ka 33 vjet me anë të këshillit punojmë në State Department. Edhe mundohemi të ndihmojmë State Departmentit, mundohemi të ndihmojmë popullit tonë, me mënyra tona, me rrymat tona, me punën tonë. Edhe gjithnjë kam kërkuar që kryeministri, presidentja, të jenë më të kujdesur. Të ndalin analistët të flasin për televizore anti-amerikan, se anti-amerikanizmi nuk na bën gjë, i bën nder Vučićit. Se kjo është çështje tjetër, se si shpreh njerëzit në për biseda, është tjetër gjë. Çështja është e politika, e diplomacia dhe si vepron qeveria, pastaj se si flasin njerëzit analistë të ndryshëm. Po do të flasin. Kjo është tjetër gjë. Sa i fort është lobi shqiptar? Ti doja të shembull. Jo, unë dua të di, sepse ju e... Deshë të di që a kam shkuar personal. Po, kam shkuar personal, jam takuar me Escobarin, jam takuar me presidenten, për fat keq me kryeministin nuk kam pasur mundësi të atakoj, kam kërkuar, po kam biseduar me këshilltarin e ti, Chief of Staff, si të këshilltarët Luan Dalipin, dhe kemi filluar të gjem një gjuhë të përbashkët dhe shpresoj dhe besoj që do të shkojmë në rrugët e mbarë, do të i bashkojmë i shtetit, të shteteve të bashkuara. Një gjëve tanë.